Ndryshin nga Rama e Meloni, gjykata kushtetuese shqiptare thotë se aty ka juridiksion të dyfisht, pra brenda kampit. Ushtron autoritet si shteti italian, ashtu edhe i shqiptar. Në përmbledhje të argumentave të mësirëpërme, gjykata Varense, megjithëse de facto zonat e parashikuara në protokollin për migracionin do të përdoren nga autoritetet italiane për shqyrtimin sipas legjislacionit italian të kërkesave për azil të emigrantëve që synojnë të hyjnë në Itali. Kjo nuk shmang përgjegjësinë e autoriteteve shqiptare nga detyrimi pozitiv vis-a-vis migrantëve. Kjo përgjegjësi është e sankcionuar në kushtetutë, si dhe në të drejtën ndërkombëtare të detyrueshme për Republikën e Shqipërisë, ku përfshihen por pa u kufizuar në to KEDNJ dhe Konventa e Gjenevës. Në këtë kuptim, protokolli për migracionin nuk e kufizon shtetin shqiptar në ushtrimin e jurisdiksionit të tij në nivel kushtetues dhe konventor. Pika tjetër që ka trajtuar gjykata kushtetuese ka të bëjë me çështjen e azilantëve. Dhe kjo është pyetja që është bërë më së shumti në publik. A kanë të drejtë emigrantët të kërkojnë azil në Shqipëri? Parimisht gjykata thotë se të drejtën e azilit e trajton shteti italian si vendi i parë pritës që i mbarkon emigrantët. Por mundësia për të kërkuar mbrojtje në Shqipëri nuk u kufizon në rast se ata shprehin këtë dëshirë të parë në vendin tonë. Nga ana tjetër, për sa u përket kërkesave për azil në aspektin e detyrimeve ndërkombëtare, për shtetin shqiptar nuk ka lindur ndonjë detyrim i tillë për sa kohë ky jurisdiksion ushtrohet mbi personat nga shteti italian, si shteti ku mbërrin migrantët e palishëm. Detyra për shqyrtimin e kërkesave për azil të migrantëve që kërkojnë të hyjnë në territorin e Republikës së Italisë u përket autoriteteve të atij shteti, që do thotë se kur ai zgjat të procedojë jashtë territorit të tij, detyrimisht duhet të ushtrojë jurisdiksion për të përmbushur detyrimet ndërkombëtare. Por ky është vetëm një aspekt i çështjes së azilit. Tjetra ka të bëjë me rastin kur refuzohet kërkesa nga autoritetet italiane. Përgjigjen e kësaj pyetje e dha Edi Rama, i cili indirekt duke i referuar rastit të afganëve që u strehuan në Shqipëri, por që nuk u kualifikuan për të emigruar në SBA, la të kuptohej se Shqipëria edhe mund të jetë shtëpia e tyre e re. Ne i morëm disa mirë afganë me njëherë, kur vëndet e NATO-s, vëndet shumë pasura, i refuzuan. Dhe kur i morëm, ishim të vetëdijshëm që jo të gjithë do e kalonin procesin e aplikimit. Kemi rreth 350 që nuk pranohen atje. Nuk pranohen, janë këtu. Keni dëgjuar ju që të vëmë kujën, apo të shkojmë t'i themi, hajde merë një se do t'i hedhim det? Jo, i mbajmë në hotel dhe i paguajmë ne. Pra në të gjitha rastet, edhe sikur të themi Italia e mbyll me kaq, ne nuk mund të bëjmë asnjë zhurmë dhe nuk mund të bëjmë asnjë naze për 3000 njerëz. Njerëz në hall, njerëz që janë nga varfëria, nga lloj-lloj, edhe që janë viktima të trafikantëve që u marrin edhe lekun e fundit dhe i sjellin lakuriç në brigjet e Europës. Gjyshit tan kanë mbrojtur ebrejt, s'kanë dorëzuar asnjë ebre tek nazistët, asnjë, ashtu siç kanë marrë mbrojtje mira ushtar italian që i kërkonin nazistët. Dhe i morën, i fshehën, i ushqyen, i mbajtën derisa i përcollën për Itali, duke rrezikuar jetën e tyre. Pas konferencës për shtyp, Edi Rama u largua së bashku me homologën italiane, por dikush kishte ardhur me ide të qarta. Deputeti italian Riccardo Maggi, me një letër A4 të printuar me mesazhin hotspot elektoral, shkaktoi tension. Në shenjë demonstrative, ai kërkoi të konfrontohej në debat me kryeministren italiane, por hasi në pengesën e gardës dhe shoqëruesve të Melonit. Fjalët e tij, të cilët akuzonin kryeministren italiane se po bënte një fushatë elektorale duke shfrytzuar marrëveshje me Shqipërinë,
duke se nxeu Melonin, temperamenti të cilës është tashmë i njohur. Questo ci dice tutto, presidente, di quello che accadrà. Se accade questo con le telecamere. Piano, ho fatto un sacco di campagne elettorali. Non sapevo se avrei superato la soglia di sbarramento. Io un miliardo per fare l'hotspot elettorale. Kryeministri italian u largua, ndërsa letra e deputeti italian me shkrimin hotspot elektoral la një shije të hidhur për protagonistët e aktivitetit. Kjo për shkak se domethënia e këtij mesazhi lidhej me një zhvillim tjetër që kishte ardhur nga përtej Adriatikut, reportazhi i emisionit Report në Rai 3. Në dy puntata, ky emision transmetoi informacion nëpërmjet të cilit ngritën dyshime se si qeveria shqiptare bashkëpunonte me krimin organizuar dhe ky denoncim nga ana e tyre bëje për të atakuar kryeministren italiane Meloni se bashkëpunon me një qeveri të inkriminuar, ndërsa vetë Edi Rama, i cili ishte dhe protagonisti puntatës së dytë, nuk i kurseu replika ndaj gazetarëve italian. Ishte fyse sepse përtej personales, keqardhjes, dhimbjes nga padrejtësia e imponuar e vendosjes në shënjestër, për shkak të fushas elektorare në Itali dhe të luftës mediatike atje, ndaj homologës sime në kryet qeverisë italiane, kjo eksperiencë kishte në përmbajtje shumë balt për Shqipërinë. Balt e prodhuar këtu, në Tiranë, për luftën politike, ndaj meje dhe qeverisë sonë, dhe këtë, ju e dinit gjithë. Dhe gjitha jo balt e eksportuar nga këtu në Itali, dhe ekspozuar në ekranin e shërbim publik italian, me lloj-lloj emra shqiptarësh e me dyshime të pambështetura në fakte, pa asnjë interes për publikun italian, që as nuk e di, as nuk i intereson kush është X-i e kush është Y-i në Shqipëri, ishte padyshim një balt, krejt e pamerituar mbi Shqipërinë dhe mbi shqiptarët. Reportazhi në vetvete kishte denoncime nga persona që dikur kishin qenë jo afër, por shumë pranë Edi Ramës në qeverisje. Arben Ametaj, ish krau i djathtë i Ramës në pozicionin e zëvendës kryeministrit, tregoi në reportazh se krerët e bandave kriminale kishin hyrë në godinën e kryeministrisë. Nuk është vetëm lidhur me krimin, por të jap edhe emrin e koordinatorit të tij, Ergys Agasi, është një tip që jeton në Durrës, afër klaneve të Durrësit. Tani është kthyer në koordinator i të gjitha grupeve. Agasi bën koordinatorin, ndërsa ai përdor përzgjedhje. Madje Rama i tokon ata edhe në zyrën e ti, në sallën e mbledhjes në kryeministri. Unë i kam parë me sytë e mi, përfaqësues të klaneve mafioze me të. Pas këtyre fjalëve, Edi Rama e pozicionoi Arben Ametajin në krahun e armiqve të tij politik, së bashku me Sali Berishën. Bashkëpunim me një grup shqiptarësh që ju i njihni shumë mirë, që s'kan atë, s'kan fe, s'kan din, s'kan iman, që jo nuk e bindi dot popullit këtu, megjithëse shajin dhe shpifin ditë-natë për vitesh tëra, por vetëm humbasin dhe diskreditohen për ditë në sytë e tij, Rai 3 dha dy shfaqje të neveritshme të një gjasme gazetarie investigative. U përdorën si heronj të këtyre shfaqjeve figura të errëta. Një kriminal italian i dënuar 17 vjet nga drejtësia shqiptare për tërë zezat, një i arratisur i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga SPAK-u, një i mbyllur në arrest shtëpie nga gjykata speciale antikorrupsion, një i përjashtuar nga vettingu në sistemin e drejtësisë, u mor edhe ndonjë opinionist veteran i luftës me gjysmën e vërteta kundër meje dhe qeverisë sonë, qysh se s'mbahet mend, ku diun kush tjetër, ndërkohë që u trajtuan si personazh negativ të shfaqjes deri te personalitetet politike dhe kulturës italiane miq të Shqipërisë, apo lloj-lloj individësh këtu të njohur të panjohur, duke hedhur balt, akuza, dyshime, pa asnjë lloj fakti. Por nëse Berisha e ka luftuar që në ditën e parë të karrierës së tij politike, Ahmetaj për shumë vite ka qenë i afërt me Edi Ramën, si në parti ashtu edhe në qeverisje, dhe fjalët e thëna, së bashku me dëshmitë e tjera në reportazh, mjaftuan që opozita të merrte hapin për të vepruar ndaj qeverisë, duke organizuar strukturat për një protestë para parlamentit.